po shkome janë nga thethi. Jam nga ata që jam dëmtuar me 3 objekte, 3 shtëpia. Nuk i kërkova skali bedrunit, i ko bon ndërtesat. Afroj pak mikrofonin. I kom pas ndërtesa për djemë të mi. Po, pa leje. Pa leje. Edhe me shpejtësi të madhe. 2024, ke orë të kisha thethit. Po. Ke bo takim me popullin e thethit, nuk kom dolla, aty ka null djali, se është në emigracion, kam 3 djemë në Itali. Po. Dhe ke folë ata që ke folë, kanë tonë e japin media, s'kom nevoj me bo koment. Edhe kur ke ikë për e kënej, tha djali, baba e bon sa e ka i shpi, se jena tha 4 djeme, nuk këna kurim shpit vjetër, se nuk në zonë tha këmë nej. Janë të martuam, 2 janë të martuam edhe me familje, të marrë e denë fënjë. I thash po më rëbom, thash ndash po i bojmë, po nuk i besoj kësaj punet. Tha, po i bojmë. Unë nuk mund jam e prish fëmijëve që të jine vetë dhe problemet e veta, se kom 2 palë fëmijë, që e din të tonë, shati i thethit e din, u kom datë të në tokën, si ma kalën baba, ja kom datë të tonë të ku gullë kufit. Edhe në këta ku gullë kufit, boni djali i math e boni 2 kaqë. 2 tjetë e boni ka 1 katë. Djali të vogël kur indava, i kanë lënë shpinë ekzistuoset vjetën. Asaj mi ka ardhë legalizimi, si mas fjallëve që ke lonë atë ditë të kisha. Se ishte ajo? I ka ardhë. Tash i djali i vogël, ka një aty, ka hapë 3-4 dhoma, bashkë me gruat e me nëndë vetë, dhe i bëjtin të vogël një aty ka, punen me ta, tash 3 tjetë i kom pa shpia, dhe kur ka ardhë, i nuk përmbejshem, në 2025 kanë ardhë dhe bo proceset në prill, në korrik kanë ardhë dhe kanë shemë. 3 ditë, po vendos gjikata si më kanë proces vësore me le tani dhe, që të bëgjë tani? Jo, me jo, të le tani. Jo, të ludëm, mos në qota që jetë. Jo, fali, jo, po të tërgoj aspektet tash unë. Je në regull, e the drejt, sakt, djali vogël, e kishte pa leje, por ekzistuse, u legalizu. Këta të tjerët që thanë, hajde bab, ti bi me top, nuk më fali sekundë. Kaq të i qarë gjukate. Djali të vogël i kalon shpinë ekzistuese që ka bon 87. Ato pra, po ajo pra, po pa tjetër. Të tjerat, tash krahas kësaj, një djali i tret ka pas atë magazinën dhe kësollën e baktive si ka kënë, e ka pa rekonstruktua punue. A ekzistuese ka mojt, ka arë komisioni i bashkisë, ka mojt për legalizim, gjithë si shpinë e vjetës si ka kënë. Edhe janë 2 procedurat e legalizimit që kanë bashkë. Çfarë hiku? Tashti. Po hiku tashti. Pare sekundë. Tashti. Ajo shtëpia, ajo ekzistu e dyta, asnjë bon, asnjë kanë kësoll, edhe Jerevi, a kanë bën me prirët me shtëpinë 87-ën. Ajo në rregull, s'ka problem. E ka mojt bashkia tonë, ka thonë do të vinë procesi i legalizimit dhe kësaj do të vinë rrolla. Kësaj smjerë thellë ma shemen. Dëgjoj dashur, të lutem. Tashti. Çfarë nevoje keni për mbështetje që t'i bëni me rregull? Kjo që jemi këtu ne, për zonjën, është tokë shtet. Shtet është kjo këtu, në fakt? Jo, është toka e Marianit dhe e vlezërve. E njëta është me rastin tënd. Për zonjën, je shtet. Për ty, je pronar. Për këtë punë është paketa maleve, që ti si pronar të marrësh tokën tate. Dhe të marrësh tokën tate duke bërë një investim ligjor, jo të paligjshëm. Apliko tek paketa e maleve që toka jote që figuron shtet, fal aplikimit dhe investimit, të bëhet toka jote, siç është. Të falënderoj në emrin këtij popullit. Në vitin 2000 kanë kryetar bashkiet i pari, me Miri Hotin, me Hysem Dormi, me Parbektoçin. Thashë se the bë kryetar komune me partinë time. Ti je me parti tjetër, por ti dukesh që nga larg je me parti tjetër. Po nuk ka rëndësi, shumë mirë. Është kënaqësi që komunikojmë me ty. Po, patjetër, shumë faleminderit që erdhe me ministrin, me ministrat, me drejtoreshat dhe me komandant Benetin. Shumë faleminderit si pe respekton dhe pe beganis këtë popull. Se ke thonë një fjalë tur ti. Edhe mos ja qajsh hallin, mos ja krysh nevojën kjo ja hallin. Jena mundu me sa kena pas mundësimi au kajt hallin të në njerëzve. Të përshnesh shumë që ke ardhë, faleminderit për jush, faleminderit si ju shpjegove bashkë me ministrat, bashkë me kryetarin e bashkisë, legjendën e Shkodrës. Faleminderit për projekte që ke e bon për shalën shoshin e Dugazhinit. Padjesh me të hangërkot, do t'lypi një projekt vogël, jo këtu,
Po me telefon me diçka për bregun e Lumit, qendrën administrative të Dugazhinit. Shumë faleminderit për këtë. Shumë mirë do bësh të ma kujtosh se këtë gjë më kanë përmend dhe më parë. Edhe kjo është tani legjenda e Shkodrës, duhet na thotë se ku është me këtë projekt. Ku je me projektin e Lumit? E ke përgatit projektin, në rregull. Po e kemi përgatit projektin për qendrën e edhe aplikimit e fondi zhvillimit. Ndërkohë, për 2 javë rruga e Dugazhinit nis me fondin e zhvillimit, right? Është dash kohë të bëhet projekti, pa tjetër që gjërat bëhen si mas mundësive, e kemi nis punën në kryet këtij veni, kur treqerekun e komunave i kishte partia ati, e kemi nis me më pak se 10 miliard euro prodhim të përgjithshëm të Shqipërisë, e kemi sjellë në 27 miliard e diçka më shumë, duhet ta çojmë në 35 miliard. Pse duhet ta çojmë në 35 miliard? Sepse na duhen më shumë fonde për të financuar më shumë gjëra. Si vin fondet? Nga vin fondet? Fondet vin nga investimet. Njerëzit duhet investojnë dhe shteti duhet mbledhi më shumë të ardhura. Rrit ekonominë, të rrisësh mundësitë, të rrisësh fondet. Ky është thelbi. Dhe të gjitha shtetet e botës, demokratike ose jo demokratike, bëjnë garë kush sjell më shumë investimet huaja. Në Shqipëri dalin çati them, çati quj. Kokat mëdha s'jan. Çati quj. Dalin lloj-lloj sharlatanësh, lloj-lloj delirantësh, lloj-lloj ekstremistësh, ekstremist sa të majtë e sa të djathtë, do me thënë si me kalu bicikleta me nda për gjys, dhe thonë nuk duam investimet huaja. Nuk duam të huaj në Shqipëri. Nuk duam të shesim Shqipërinë. Kujt po ja shesim Shqipërinë? Kur, ku, si? Kush po e blen Shqipërinë? Pse ata që janë në investimin e shumë diskutuar të Katarit, që sot kanë ble çerekun e Parisit, kanë marrë Francën me veten Katar. Si funksionon? Pra, rrugën e Dugazhinit, Gjoni ma ka përmend dhe ma ka bë leksion kur unë kam qenë akoma në opozit. Pastaj u bëra kryeministër, Gjoni tha tashtitha është rruga Dugazhinit. Po jo, sepse kur ke pak do t'i ndash aty ku duhen më shumë, te gjërat më prioritare, te gjërat me cilat fillon. Por kur rrit mundësit i vjen radha edhe rrugës Dugazhinit. Tani me siguri ka rrugë të tjera që janë radhë më mbrapa, do vinë dhe ato. Kështu që rrugën e Dugazhinit do ta fillojmë edhe do ta bëjmë bukur. Dhe pa tjetër, projekti që tha Beneti pastaj është pjesë. Unë do t'ja pak zotnis atje, jemi pa bashkë, jemi pa bashkë. Njerëzit e shumë të në Shqipëri që unë ti përfolëna. Edhe ti si unë? Po mu nuk më kanë shoh. Në ty të lavdrojnë? I herë për shnete e mirë se kjo. Lavdrojmë si rregull. Unë vetëm t'je din se me kërkesa jam, për paketën e maleve të përgëzoj e i gëzoshin kush i marrin, e kush të ashtu se në theth, po folet shumë që vinë të huaje, kështu
Një tjetrën. Po ku do vinë për shembull? Për zotin nuk kena vend për vete, jo për të ujtë. Po ku do vinë? Si do vinë? Nuk e di, po 2 minuta. Jo, po ja se jam me Se edhe i harroj. Jo, të lutem. Ja për shembull, ti je nga këtu. Po. Tani, më thuj si e realizon një huj që vjen këtu dhe fillon ndërton këtu. Si mund ta bëj? Unë di me të thani gjë, në mend të shumë njerëzve si mua që unë vi nga jashtë 30 vite, nuk besoj se ka vend të vinë kush. More edhe njërë tjetër, vend ka kudo për të gjithë, por kjo është një marrëzi shumë e madhe. Dhe po të them me garanci që ta dish ti. Nuk ka në Shqipëri investim me leje, pa leje është histori tjetër, me leje, që nuk ka pronarët pjesë. Aktual. Nuk ka. Tani çfarë do më thoni? Do më thoni rjollin? Po hajde shifeni dosjen e rjollit. Hajde shifeni dosjen e rjollit. Pse nuk shkojnë në gjykat ata? Në qoftë se rjolli është një leje e dhënë një oligarku në tokën e tjerëve, të tjerët që kanë tokën mund të çohen dhe ta bllokojnë me herë në gjykat dhe sot, dhe sot, ose ta çojnë prokurori. Pse nuk e çojnë prokurori? Pse nuk e çojnë rjollin ata në SPAK? Ta çojnë në SPAK. Le ta çojnë dhe le të provojnë ata që ata janë pronarët dhe që ndërkohë aty shteti ja ka dhënë dikujt në tokën e tyre. Jo më zotni, nuk është kështu, sepse dosja e rjollit ka të gjithë pronarët brenda. Ka të gjitha marrëveshjet e bëra brenda, ka të gjitha shitjet dhe blerjet brenda. Tani, është e drejta e gjithkujt të thotë që ore shiko se kjo është prona ime, por duhet të tregoj një cop letër. Duhet të tregoj një, si të thotë, ose duhet të jetë si këtu. Ju keni ardhur gjithë këtu, s'po dëgjoj njëri të çohet thotë çfarë po thuti. Cili Marian mër, kjo është toka ime. S'po e thotë. Ja, ashtu. Kështu që o është kështu me zakon, siç e keni ju këtu, o është me ligj tjetra. Mariani, që t'jemi shumë të qartë, Mariani do bëj projektin. Okej? Do marrë lejen. Është në të drejtën e vet, po të dojtë, thotë, e di si është puna, po unë këtu do ta marr një nga hona dhe do ta bëj bashkë me te. Nuk mund të nal në kush. Ashtu. Kjo është vetëm e mënyrës se si mund të vi. Si mund të vi? Cilat se unë atje kur jetoj punoj në vendin e huaj në tokën e huaj. Prandaj po të them pra tani imagjino ti të çoheshin britanikët, e të thoshin Britania është vetëm e britanezëve. Ku do shkoshe ti? Ku do shkoshe ti? Un kam një dy kërkesa. Po të ishte Britania vetëm e britanezëve? Do ishe këtu me ujqit. Prit më burr. Atëherë kur këtu kishit vetëm me ujë kur kanë fjalë. Kështu që dhe ose është shumë e rëndësishme. Kjo është një gjë që nuk ka më keq se sa t'ju fusësh njerëzve në kokë mizën që këtu do vinë ca do ta marrin. Si do ta marrin? Që këtu i kanë marrë, si i kanë marrë, nuk kanë marrë. I kanë marrë në bashkëpunim me pronarët. Ky është thelbi. Tani shteti në të gjithë botën ka pronat të vetat që i zhvillon, ka drejt i zhvilloj. Por këtu nuk bëhet fjalë për të zhvilluar pronat e shtetit. Pra, atje lart është prona e shtetit. Okej, atje ke ajo. Po s'bëhet fjalë për ta zhvilluar sepse shteti e ka të përcaktuar me këtë si zonë të mbrojtur. Dhe në një zonë të mbrojtur shteti nuk vjen që të sjellë alien që të rrafshojnë malin. Ama në zonë mbrojtur, këtu jetojnë njerëz. Si ti themi ne këtyre? Si t'ju them unë juve tani? T'ju them shikoj, di s'është muhabeti? Juve kullat i keni, por nuk merrni dot hipotek sepse është zonë mbrojtur. Dhe ASHK-ja nuk e jep dot. Se thot çaj e di, po unë kam ka 6 vjet, po nuk ka rëndësi. Zona mbrojtur nuk lejohet. Ti them që juve që keni ndërtu 30 vjet kur këtu s'kishte as shtet as gjë, do t'ja u prishim? Jo. Tani, ju e i keni, turistët vinë, nevoja për të përmirësuar shërbimet është, për të zgjerur, si të themi, jo,
kaq, nuk ke. Si, atëhere, nëse ne nuk e zhvillojmë me rregulla, kjo do zhvillohet pa rregulla. Se do vi tjetër më mrapa, që nuk do jetë si puna ime kokfort, si puna Franit, si që kanë qenë për para, që asë kanë dash me ditë e tjerë. Kjo, duke u zhvillu me rregulla, do mirëmbahet. Po do mirëmbahet, do e mirëmbani vetë ju. Do bëheni ju si korsikanët, po ju them unë. Kur të vi momenti që juve t'jeni stabilizu, këtu jo që të vinë tjerë të ndërtojnë nga, po këtu nuk keni për të leju ju, po të them që të preket një pemë. Nuk do t'i lejojmë. Po, që të preket një pemë. E di që të bëjnë Korsik? Jo, e di që të bëjnë Korsik? Po të shkosh në Korsik, plazhet, rrugët, çdo gjë publike nuk ka një bish cigare. Po e di pse? Se të kapin vetë. Kur shkojnë njerëzit në plazh, po ta e vën një bish cigare ta lejnë aty, i kapin vetë edhe i marrin e i paketojnë dhe i nxjerrin për jashtë. Nga Korsika. Pse? Se ata shesin Korsikën, më vlla. Unë nuk jam një person që kam hotel. Okay? Unë jam një mësues. Kam fëmijët. Jam në një vend që jeton me turizmin. Atëherë unë s'të lej ty të hudhësh cigaren atje, sepse ti më prish mua produktin që shesin këta. Dhe këta duke shit të produkt paguajnë më shumë për shtetin dhe shteti paguajnë më shumë për mua. Ju ke thedhi është produkti juaj, nuk është vetëm ajo shtëpia e Franit. Unë jam shumë dakord ç'a thue, po falenderoj që më dën mundësinë të flas, prandaj tani forti. Të kam bën dy kërkesa kur kena kanë theth që kjo për gjobat, për legalizimet e shtëpiave reja, jena i afrue 55-60. E di pse jam afrue, jo ta shpjegoj, jo se unë maj mend çdo gjë. Atë unë shumë i gëzuar. Po, dhe të maj mend ku jemi taku lart tek Thesa, aty më ke dalë te makina, dhe ti je në zonën atje, nga ana tjetër. Nuk je këtu. Po, jo. Po, dhe e thash, kemi mbaru këtu, s'kemi mbaru atje, që t'jemi të qartë bashkë. Okej. Ashtu. Por na u fut në mes gjithë ky ndërtimtari pa leje, edhe na pengoi. Ne po të them edhe një herë, çdo shtëpi që është ndërtu deri në atë ditë që kemi bërë atë pakt, do legalizohet zotëri. Faleminderit. Për sa i përket gjobave, këtë gjë do ta lë porosi me ministrin që ndjek edhe qarkun, se nuk di të them tani. Unë po i lë këto që më ke premtue, ne jena një fshat që e din ton, jena me drita e të pa drita. Tani do vike dritat. Faleminderit si ke ardhe në bug, po ja pra, mendoni hajtini si për respekte e jemi pritun. Do vike dritat, pse do vike dritat? Sepse erdhëm deri në bog pra. Po të vishim përpara do thosha po prito vëlla tash se ne s'kemi ardhur deri në bog. Tani në bog kemi ardhur. Tash do vim këtu. Po patjetër se kështu vjen. Pse? Se tani kemi më shumë mundësi pra. Është dhe ministri që është prej kësaj zone, që mbulon sektorin, që ndjek zonën edhe si drejtues, edhe ja ku i keni, tash e lash për në fund që t'ja u jap si omëlsin këtë lajm, sepse është realisht një lajm që ju mezi e prisni, ndërkohë që ketë drejti se ti çdo ditë jeton me atë, kurse ne jemi më larg edhe na duket themi prit herë se erdhin bog. Ti thotë që më duhet boga, unë e duk këtu në shtëpinë time.